po hy në xhami për t'i krye ritet fetare. Donë se kjo institucion fetar nuk u kërkon dëshmit e vaksinimit, shumë prej besimtarve tashmë e kanë kryer këtë obligim. Madje disa e mbajnë me vete kartelin e vaksinimit. E për gjematin që ende nuk janë imunizuar, Bashkësia Islame në marveshje me Ministrinë e Shëndetësisë ka angazhuar ekipe për të kryer vaksinimin edhe në këtë objekt kulti. Gjatë së mërkurës, pjesa e ndarë për këtë punë, xhamin e Mimpasha në Prizren nuk u vë në funksion. Por çdo të premt, kur besimtarët e frekuentojnë më së shumti për shkak të namazit të gjumas, dyert e xhamis janë të hapura për të imunizuar me vaksinën anti-Covid. Megjithat, krye imami i Bashkisë Islame në Prizren thotë se interesimi për vaksinim s'është aq i madh. E kemi organizu, por si pas informacioneve që kemi, nuk ka pasur shumë interesën. Që nëse dikush për çfarë do arsye nuk ka pasur mundësi të shkojë te qendrat e vaksinimit, atëherë një rrugë dy punë, kur të vinje për ta falë namazin e gjumas, mund ta shfrytëzoj rasin edhe për vaksinim. Krye imami thotë se higjiena për besimtarët e fesë islame është një gjë me rëndësi. Elementi i pastërtisë ndikon në ruajtjen e imunitetit të njerëzit. Tashmë kjo është edhe dihet. Kushdo që është i pastër vazhdimisht, si që janë namastarët, cilët edhe janë me abdest. Por, në anën tjetër, me sa dim që shaktarët e virusit nuk janë veçëm që lidhen me pastërtinë. Pra, bën fjalë për një epidemi në gjithse. E pos hapësirave të xhamive, vendi kryesor ku prizrenasit mund të marrin vaksinën anti-Covid është qendra e mjekësisë familjare. Por këtë mërkur, as aty nuk shihen persona të shumtë që vinë për vaksinim. Koordinatorja e kësaj qendre thotë se gjatë javës së fundit me vaksinën anti-Covid u imunizua 998 persona. 75.191 persona janë të vaksinuar me vaksinën anti-Covid. Prej tyre, 61.018 janë vaksinuar me 2 dozat. Gjithse janë administruar 136.209 vaksina, kurse në javën e fundit janë dhënë 998 dozat të vaksinës. Ndërkohë, shumë prej banorëve të Prizrenit thonë se nuk po u kërkohet kartela vaksinimit në shumë institucione, e sidomos në gastronomi. Jo, ma, që unë masën që si, për ma i kërkosh nuk nështë. Njëri së mundet më konë, a i menë që a me majtë, a ma shumë në për ushqimore, në për restorane, në për kafi që diku po, diku jo, qështo. Në për banka për kërkojnë, në për institucion, në komunë, në për to për kërkojnë. Që të shtynë edhe tjere, të marrë në vaksinë. Në ndryshë është mirë, ndukë që po bo punë mirë, dhe me tani po njëzit ndryshë hezitojnë, ka njëzit që hezitojnë. Pa nevoj, s'ka arsye. Afë mi do po do ju. S'po besojnë, po dhe në rranë, shka pe di. Punë jam me vaksinume, qofë se i për që thanë edhe treta po janë, edhe tretën ka me marrë. Deri më tash në Kosovë, mbi 758.000 qytetarë janë vaksinuar me të dy dozat e vaksinës.